Në vitin 2009, në qarkun e Durrësit, pritet të rekrutohen 300 ushtarë me pagesë, të rinjtë nga 19 deri në 30 vjeç, me arsimin e mesëm apo të lartë dhe dëshirën për të shërbyer nën armë. Janë mirëpritur në këtë shërbim të kthyer tashmë në profesion. Kreu i Qendrës së Rekrutimit dhe Mobilizimit, Fatos Veliu, ftoi të rinjtë të bëhen pjesë e kësaj nisme. Kush nga ju, nxënës dhe student, kur përfituron veten në institucionet e rëndësishme ushtarake të shtetit, në avionën dhe helikopterët ushtarak duke patrulluar, duke ndihmuar në evakuime apo emergjenca të ndryshme, e akoma më shumë kur e përfituron veten në pika të ndryshme të globit i veshur me uniformën e ushtarit ndërkombëtar dhe me simbolin e flamurit shqiptar në gjoks, në radhë me ushtarë të vendeve të ndryshme të NATO-s, duke luftuar kundër terrorizmit, që të kontribojë në qetësinë dhe sovranitetin e popujve dhe nuk e ndjen veten të lumturuar. Ky hap i ushtrisë drejt integrimit në NATO bën që të rinjtë në armë të paguhen për punën e tyre dhe të përfitojnë veç rrogës fillestare 30 deri në 40 mijë lekë të reja, shumë të mira në formimin e tyre profesional, por edhe mbështetje financiare për strehim. Deri tani në qarkun e Durrësit janë punësuar në këtë sektor 75 vetë.